Banor dhe shumë drejtues biznesesh në lagjen 11 në Durrës kundërshtuan shembjen me shpërthim të komanduar të pallatit të dëmtuar nga tërmeti 26 në Dorit në këtë lagje. Ata u ankuan se shpërthimi do të shkaktonte shumë dëme materiale dhe për këtë kërkuan që objekti tërzohej. Por puna sot në teren ka treguar se tashmë nuk ka më dyshime. Pallati në bulevardin e qytetit Bregdetar, i konsideruar si pallati i VIP-ave, do të shemben. Forcat e IKMT-s, të Gjenjës, policisë bashkiake dhe asaj të rendit kanë qenë sot në teren, ku po merren masat e fundit për shembjen e këtij objekti, që gjasat tregojnë se do të bëhet me shpërtim të komanduar. Rreth zonës është vendosur një rreze që ndalon lëvizjen e qytetarëve në trotuar, ndërkohë që shihet që mbushen thas me rër që do të vendosen rreth territorit. Por i gjithë ky proces, sipas banorëve, po shoqërohet pas një lloj informacioni të shpërndar për ta. Sipas tyre, ata thjesht kanë kuptuar se çfarë po ndodh në teren, pasi askush nuk u ka treguar se si do të bëhet shpërthimi, kur do të bëhet dhe se çfarë masash ata duhet që të marrin. Aktualisht nuk dim asgjë, domethënë se si do shpërthehet, sa kilogram ose gram tritol do vendoset te objekti, sa të rrezikuar janë banorët, janë alarmuar banorët apo jo, çfarë dëmesh do kemi ne si banor, kush do t'i marrë masat për banorët, na treguohet çfarë dite, çfarë ore do shpërthehet. Që ne ta dimë, domethënë, të marrim masat për gjithë objektet. Rreth e çak çaja në zonë, dhe banorët evakuohen dhe të bëhet sipas rregullave. Jo vetëm si qytetar, por edhe si arkitekt, qytetari ngre pyetjet se çfarë do të bëhet me bizneset e tyre, pasi ata me mjaft vështirësi kanë rifilluar aktivitetin pas tërmetit të 26 në Dorë. Ajri që detyrimisht do ketë dëme. Gjithë situata është që njerëzit nuk e dinë se çfarë do ndodhë. Në qovë se ne në thojë, ne jemi pro që të prishet, normalisht se zdo rria shukër madhë, por të adim, edhe ne marim masat, teqin vetë ratat. Nga ana tjetër, qytetarët shprehen se ende nuk kanë marë lekët për dëmet e shkaktuara nga tërmeti, ndërkohë që tani ka shumë gjasa që të shkaktohen të tjera dëme nga shpërtimi me tritor i këti objekti. Dëmet më të marë janë qytetarëve, qytetarët nesër, sot s'kanë marë akoma lekët për dëmet e tërmetit, nëse do kenë dëme akoma më të mëdha, do jenë dëme dy fishe domethënë. Plus tërmeti, plus edhe tritoli. Gjithë situata është të jetë sa më saktë, që të jetë transparente, edhe qytetarët marrin masat, edhe ne të marrim, edhe shteti të marrë masat e veta të bëjë punën e dur. Në këtë zonë veprojnë rreth 200 biznese të ndryshme dhe shumë pallate të tjerë, një pjesë të cilave janë shumë pranë objektit që pritet të shembet. Këshilli bashkiak në Durrës ka miratuar shembjen e 5 pallateve të dëmtuara nga tërmeti 26 në Dorit, ndërsa priten ekspertizat e thelluara për shumë objekte të tjera.